Për shëndetje zënës, sot do flasim për fjalit e përbëra me pjesë të nërë në ditur shkakore dhe qëllimore. Fjalia me pjesë të nërë në ditur shkakore Fjalia me pjesë të nërë në ditur shkakore, që ajo fjali që shpre mardhenje shkak pasoj. Pjesa e varu shkakore, tregon shkakun ose arsyën e asaj që thuet në fjalin kërësore. Ata bisedoni me zëtë ullët, nga frika se mos i fëmijët që po flinin. Për shkak po bisedoni me zëtë ullët, nga frika se mos i fëmijët që po flinin, është pjesa e varë shkakore. Me qenë se ishte rezik, ata që ndruan brënda. Për qarësye që ndruan brënda, me qenë se ishte rezik, është pjesa e varë shkakore. Mjetet lise që ndërtoj mardënjë shkakore. Liza e shprehje lidhësore. Se, sepse, se nga që, nga se, me që, me që se, duke që në që, nga shkaku se, e tjerë. Së ishin skuqur nga që se zinë gjumi. Për që arsë ishin skuqur së të, nga që se zinë gjumi është pjesa e varë shkakore. Liza e shprejë e kohore, kur, tek, sim, basi, pasi, që kur, se, që kur, Kur është me aq ngut, do vete ti tharaz vet. Kur është me aq ngut, është pjesa e varrush kakore. Rindi pjesës së varrush kakore. Pjesa e varrush kakore kur vjen pas pjesës kryesore. E bëja çdo gjë me kënaqësi të madhe, sepse më pëlqente ajo punë. Pjesa e varrush kakore, sepse më pëlqente ajo punë, është pas pjesës kryesore dhe ndahet me presje. U ndodhet para pjesës kryesore. se pata besim ju tregova çdo gjë. se pata besim është pjesa e varr shkakore dhe ndahet me presje nga pjesa kryesore. U ndodhit në mes të pjesës kryesore. Tirana, që kurse e kishin bërë kryeqytet, ishte më e bukur i ndër qytetet e tjera. Që kurse e kishin bërë kryeqytet, është pjesa e varr shkakore dhe ndahet me presje nuk ndahen me presje fjalit shkakore të cilat bashkohen me lizën që. Më vjen shumë keqë që ndodhë i kështu. Që ndodhë i kështu është pjesa e varu shkakore dhe nuk është ndarë me presje nga pjesa kërësore. Fjalia me pjesë të nërë qëllimore që Fjalia me pjesë të varu qëllimore është ajo fjali në të cilën pjesa e varur të regon qëllim për cilën kryet dhe primi shprehur në fjalin kërësore. Liza dhe shprejt lillëzore, që me qëllim që në mënyrë që, ose pa Liza. Që të mos bënin zhur, esin me majat e gishtave. Që të mos bënin zhur, është pjesa e varu qëllimore. Në pun shkonte me makin, me qëllim që të kursen të ko, me qëllim që të kursen të ko, është pjesa e varu qëllimore. I fshilë të gjitha emocionet, në mënyrë që të tjertë mos të kuptonin. Në mënyrë që të, të mos kuptonin, është pjesa e varur që dhimore. Drisia në është dëmë të mbrojnë vetën. Të mbrojnë vetën është pjesa e varur që dhimore. Vendi i pjesës varu e varur që dhimore. Pjesa e varur që dhimore u vjen pas pjesës kërësore. Duhet i lajmë duartë shpesh me qëllim që të mbrojnë vetën. Me qëllim që të mbrojnë vetën është pjesa e varur që dhimore është pas pjesës kryesore dhe dajt me presje. Kur ndodhet para pjesës kryesore, në mënyrë që të mbrojmë vetën, duhet i lajmë duart. Në mënyrë që të mbrojmë vetën, është pjesa e varur qëllimore dhe ndahet me presje. Kur ndodhet në mes të pjesës kryesore, Duart që të mbrojmë vetën, duhet i lajmë shpesh. Dhe shikojmë që vendoset me disë të presjeve që të mbrojmë vetën. Për gjithësirës të fjalia e që e ka fulin kazuës në mënyrë një dhore. Na trego të shpëtosh edhe ti. Të shpëtosh edhe ti është pjesa e varur qëllimore. Si fjali qëllimore në meren edhe ndërtimet me trajten e paskajores, kur kjo ka kërë fjal tjetër. Kjo ishte do mos për të mosu përhapur të njerëzit virusi. Për të mosu përhapur të njerëzit virusi është pjesa e varur qëllimore. Punoni u shtrimet 1, 2, 3 dhe 5 në liber, u shtrimit 4 në pletorën e klasës, dhe 2 shtëpije u, u shtrimit 6. Kjo është e tema për sot në rupafshim.